Vitet e fundit janë rritur ndjeshëm si përfaqet me fidan u liri në Peqin, toka e përshtatshme, dimuar nga klima ka bërë që kjo kultur të prodhoj masivisht. Janë të shumë të fermerët të cilët kanë investuar në shtimin e si përfaqeve me ullinj, kjo ka bërë që edhe numri i punishteve të prodhimit të vaj të rritet ndjeshëm, 28 të tila numërohen vetëm në teritorin e bashkisë Peqin. Praktikisht i bie një fabrik për dy fshatra. Drejtori i bujqësisë në bashkisë Peqin pohon se ndonëse ky vit nuk ishte shumë i përshtatshëm për kultivuesit e ullirit, investimet në punishte janë kryer më herët. Ai nxit fermerët të mos heqin dorë nga fruti shekullor. Si rezultat i shtimit të prodhimit të ullirit në rrethin e Peqinit, si bashkinë në të pesë anësitë administrative dhe në qytetin e Peqinit, janë afërsisht 28 punishte që punojnë çdo ditë dhe tendenca e tyre është në rritje. Pasi ka dhe kërkesa se nuk përballohen dot fluksi në periudhën e rrumullimit të ullirit. Shtimi i numrit të punishteve të ullirit ka ndikuar pozitivisht tek fermerët, tashmë nuk u duhet të qëndrojnë në radhë për disa ditë të tëra, por dhe çmimet të jenë më konkurruese si kundër edhe cilësia. Tendenca e tyre që thamë që më lartë në rritje, bën që të lehtësoj punën e fermerëve gjatë periudhës së rrumullimit. Kjo për arsye sepse ulliri nuk rri i vjetër siç rritë vazhdimisht kishte radhë të gjata për përgatitjen e vaj, por tash duke u shtuar këto edhe lehtëso puna e fermerëve dhe duke pas parasysh të rritet numri të punishteve të vaj. Gati tendenca në çdo, jo çdo fshat, por në çdo dy fshatra një ka një punishte. Në gjithë qarkun e Elbasanit vëret një rritje e sipërfaqeve me ullinj dhe numri të punishteve përpunuese.